Revoluzioni teknologjik në ofrimin e shërbimeve publike sa fërmi edhe me asistent virtual nuk po shoqërohet me ekonomizim të shpenzimeve për administratën. Për të paguar rreth 190.000 punonjësit në shtet, deri në fundin e nëntorit, nga buxheti dolën 89.7 miliard lek apo rreth 860 milion euro. Të dhënat nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë tregojnë se 77 miliard lek kanë shkuar për pagat dhe 12.7 miliard për sigurimet shoqërore. Pjesa e rritjes së pagës në mënyrë progresive pa u shoqëruar me pjesën e asaj se sa i vlen në përgjithësi shërbime publike, sa i vlen në luftës ndaj korrupsionit dhe sa i vlen në përgjithësi ndërturjes me e qeverisjen, natyrshëm që krijon probleme. Por problemi më i madh në gjithë këtë është që çdo qeveri mendon se si do të qasë ndaj elektoratit për ditët dhe nuk i intereson shumë se çfarë ndodh pasi ajo nuk do të jetë pushtet. Si pasoj reformës së pagave të nisur këtë vit e që pritet të përmbyllet gjatë 2024-s, shpenzimet për punonjësit e administratës publike në arkun e muajve janar-nëntor janë zjeruar me gati 17% krahasuar me 2022-shin. Në raport me 2019-ën, shpenzimet janë rritur me 28.5%. Natyrshëm që faturat të tilla në fund paguhen nga brezat, nga gjeneratat dhe kjo tregohet me rritjen e vlerës absolute të borxhit publik, i cili ka tejkaluar në mënyrë historike, siç tejkaloi numri i turistëve, vajte në një vlerë historike për 10 milion vizitorësh, ashtu ka vajte borxhi publik, i cili vetvete duhet të ishte analiza më e thelluar e fund vitit të qeverisë, se pse ky borxh publik na vajti kështu dhe ku na shërbeu e gjithë kjo. Sikur të mos mjaftonte administrata tashmë e fryr, qeveria planifikon të azgjeroj mëtej numrin e punojnësve në shtet vitin ardhshëm. Administrata qëndrore, ku përfshihet Kryeministria dhe institucionet e varsis, pritet të arri në 85.206 punojnës gjatë 2024-s nga 84.762 aktualisht.